shumë e thjesht. Sot, unë në Moskë erdha si kryesues i OSBE-s, dhe nëse në Ukrainë ne folëm edhe për marrëdhënie dypalëshe, kjo ishte rezultat dhe i faktit që patëm një vizit në një spektrë më të gjërë, jo vetëm me ministrin e jashtëm. Dhe përpara vizitës, unë e bëra shumë qartë, ne ja bëm shumë qartë palës ruse, që nëse do të flasim për marrëdhënie bilaterale, atëherë do duhet të kemi një takim në një spektrë më të gjërë. Nëse do të takohemi vetëm në nivelin ministerial, kjo do të jetë për tematikën e OSBE-s, dhe tek tematika e OSBE-s, si që thash në fillim, ka një mirë kuptim me të gjitha palët, pra me aleatët tanë dhe me ata që nuk janë aleatë, si që Rusia, që ne të qëmë përpara agendën tonë pa djegur mandatin duke u bërë përfaqësues dhe zëdhënës të vetëm një palë, sepse për dyshe s'ka si kuptim. Dhe futja në temë e ministrit, se këtë të shatoja, pra, u duke... Futja temë e ministrit rusë... U duke që hapi zoti Lavrov temën. A i hapi ishte, që në bisedën që patëm për para se të dilin në media, ishte një mundësi për të mbajtur një qëndrim pa qënd të akuzuar se po vim në Moskë për të bërë provokime, por ama nga në tjetër ishte edhe një hapsirë për të mos i ikur një debati në cilin ne konfirmojmë në çdo instancë publikisht dhe jo publikisht qëndrimin ton lidur me Kosovën, që është një qëndrim që nuk negociohet dhe nuk diskutohet, dhe mbi cilin ne ngrem gjithë legitimitetin pasaj të procesit të dialogut me Beogradin.